Seanca parlamentare e kësaj të entje ka nisur me interpelancën e thirrur nga deputeti socialist Erjon Braçe ku me nota ironie tha se sektori i buqësisë nuk është mirë, ndryshe nga sa paraqitet nga qeveria. Ai tha se buqit po shtrydhen nga tregtarët, pasi këta të fundit po marrin fitime maramendse në ndryshim nga bujku. Fermerët po shtrydhen. Do ta kap nga kontrata. Unë dalim nga ju, do t'i referohem qartësisht letrave. Një ministër nuk mund të di gjithçka, por një ministri duhet të di çdo gjë. Territorin, zhvillimet në të, së pari, çdo detaj të kontratës. Një ministri që nuk kontrollon territorin, kontratën për të, ose është mbushur me njerëz të painteresuar për punën, ose është mbushur me dembel. Ministri u shpreh për kontratat të cilat diskutohen në kuvend, do ishte më eficiente nëse do i adresoheshin nga deputeti në zyrë. Përsa i takon kontratave, unë e përmenda në fjalën time që kontratat janë të lidhura nga viti 2013 deri në vitin 2020. E dyta, çdo kontrat është një marrëdhënie juridike. Unë do ju kisha mirëpritur që ju të gjitha këto problematika të kontratave që i shikoni në terren në përditshmërinë tuaj si deputet, të mund mi kishit adresuar në zyrën time. Por përgjigje Braçes ishte e menjëhershme. Për t'i dalë para kësaj, ju thash, ju paralajmëroj që qershor, heshtë, sepse ju nuk flisni dot kurrë për tregtarët. Edhe tani e bëni këtë. Bujqit i shihni në funksion të tyre, në një varësi që deri diku shkon në skllavëri. Dhe më lejonit ju them që me gjithë përmirësimet digitale që ju lajmëruat këtu, jemi akoma në kushte primitive. Nuk shitet shalqini apo çdo perim tjetër me telefon, ministra. Unë flas këtu, një bujk të merr ty, ti shkruan mesazh, pastaj ti merr telefon një grumbullues, ai grumbullues i merr atë e në fund fare i thot, "Shko ta shesi shalqinin Erjon Braçe, se ngele duke u ankuar ti." Dhe ju lutem shumë, mos i bëni këto me mesazhe, se në fund fare mesazhet vijnë ke unë. Ndërkohë Braçe ka hedhur akuza edhe ndaj deputetit të Partisë Demokratike në Fier, të cilin e akuzon se po punon me grumbulluesit kundër fermerëve. Doni të dini se si sillen grumbulluesit. Ku është ai deputeti i Fierit? Ai i PD-s. Si shkoi samiti i Fierit dje me Donin, me Ramirin edhe me Tomato Pikal? Si shkoi? Do ta çojnë çmimin sot 4 lek? Kta janë ministër. Kjo është interpelanca e dytë radhazi mes Braçes dhe Krivcës, lidhur me problemet në bujqësi, teksa Braçe është kthyer në zërin më kritik brenda maxhorancës.